tani në treg numriri revistës Living. 224 faqe ku do të gjeni gjithçka. Sfidat e suksesshme të Jonas Pahiut. Tendencat e makiazhit vjesht dimër. Kodet shëruese të fustaneve të Emma Savah Ilkojës. Iva Tiço, leksione nga Madame Chic. Luisa Gega, kampionja shqiptare në një rëfim për Living. ADC, talent show i parë për modën në Shqipëri. Me forcën e thjeshtësisë. Street Style i Aurela Nasetkin. Moda në duart e Borës. Game of Farms, Dhurata Thanasi. Ronaldo Lekaj, Lezhiani, mik i yjeve të Hollywoodit. Eni Dare, koleksionistja e çmendur e pikave. Dhishemi me stil Made in Albania. Çfarë kërkojnë prindrit prej nesh? Destinacionet e pazakonta të Ksina Ro. 50 receta vjeshte. Si të rrisni fertilitetin. Horoskopi nëntor. Jeto bukur, jeto me Living.